Vionin dhe anticikloni mbigadishulli në Ballkani, duke sjell kushte të qëndrueshme atmosferike në territorin shqiptar. Dita e sotme do të jetë me intervale të gjata kthjellimesh, pothuajse përgjatë gjithë ditës, sidomos në vijën bregdetare dhe zonat ulta. Vranësira të lehta dhe kalimtare do të shfaqen vetëm në orët e vona të pasdites. Megjithatë, vranësira do të jenë të dukshme në zonat malore, nuk pritet rreshje në territor. Temperaturat e ajrit kanë pësuar një rrënjët le, duke bërë mëngjeset relativisht freskët, ku minimalja është shënuar në Ersek 5 gradë. Maksimalja sot do të ngjitet në 26 gradë Celsius. E shtuna dhe e diela do të jenë më të qëndrueshëm, megjithatë të shtunën dhe të dielën shtohen vranësirat në pjesën më të madhe të territorit. Për sa i përket vlera termike mbeten minimalet 6 gradë dhe maksimalet jo më shumë se 27 gradë, edhe pse zyrtarisht jemi në nëntor, sërish temperaturat janë 3-4 gradë më të larta se vlerat klimatike. Ndërkohë, Republika e Kosovës dhe Maqedonisë së Veriut ndodhet në ndikimin e kësaj mase ajrore të qëndrueshme, duke sjell mot të kthjellët në pjesën më të madhe të Kosovës. Vranësira të lehta dhe kalimtare, më të shpeshta vranësirat i presim në ditën e shtunë. Temperaturat e ajrit në Kosovë vijojnë, mëngjeset janë të ftohta, 3-4 gradë dhe maksimale deri në 21 gradë. Maqedonia e Veriut me mot të kthjellët, vranësirat të shpeshta pa rreshje. Temperaturat e ajrit për sa i përket Maqedonisë së Veriut luhaten nga 4 në 24 gradë Celsius.